Surja e Rahman Mekase 78 vargje Qdo gjë që është në tokë Do të zhduket E do të mbetet vetë të në fytyra Qenja e zotit tënd Plot madhëri dhe nderim Pra Cilat dhuntit të zotit tuaj po mohoni a ti i lutet gjithë kush që ndodhet në qiej dhe në tokë e në qdo ko, a i u fuqin e gjithë mbarshme, pra, cilat dhundi të zotit tuaj po i mohoni, o ju dy barët e tokës, njerëz dhe gjinde, së shpejti do të caktojmë gjukimin tuaj, pra cilat dhundi të zotit tuaj po i mohoni, o gjinde dhe njerëz, nëse keni fuqit të përshkoni kufit e qijeve dhe të tokës, Atëherë, përshkojni ato, por nuk do të mund të bëni këte, përveç se me një fuqit të madhe nga Allahu, pra, cilat dhunti të zotit tuaj, po i mohoni, ku ndër jush, do të dërgohen flakë zjarri dhe tungj i shkrir, si dënim për mohimin e dhuntive të Allahut dhe ju, nuk do të mund të mbroheni. Pra, cilat dhunti të zotit tuaj, po i mohoni, veç kur të qahet qieli dhe të bëhet i kuq, si të rëndafili në ditën e kiametit, pra cilat të të zotit tuaj po i mohoni. Atë të dit, njerëzit dhe gjindet nuk do të pyeten për gjunahet e tyre, pra cilat të të zotit tuaj po i mohoni? Këtë bërësit do të njihen si pas shenjave, dhe do të kapen për balukesh dhe për këmbësh. Pra cila të dhunti të zotit tuaj, po i mohoni. Ja, ky është gjëhenemi të cilin e mohonin keqë Ata do të silën në mes të zjarit dhe ujtë valuar në kulm. Pra, cila të dhunti të zotit tuaj, po i mohoni. Për ata që i frikësohen para qitjes para zotit të vetë, do të ke dy kopshte. Pra cilat dhuntit të zotit tuaj, po i mohoni. Kopshtet do të jenë të mbjellë me pem që bëjnë hije. Pra cilat dhuntit të zotit tuaj, po i mohoni. Në ta do të ketë dy burime që rjedhin. Pra cilat dhuntit të zotit tuaj, po i mohoni. Dhe prej gjdo fruti do të ketë nga dy loje pra cilat dhënë të zotit tuaj, po i mohoni. Ata do të jenë të mbështetur në shtroje, anash me armach më e frutat e dy kopshteve do t'i kenë afer sa t'i kapin me dorë. Pra, cilat dhënë të zotit tuaj, po i mohoni. honi. A tje do të ketë virgjeresha sy ullur, të cilat para tyre nuk i kanë pregur as njerëz, as gjinde. Pra cilat dhëntit të zotit tuaj, po i mohoni? Ato do të jenë si rubin dhe korale. Pra cilat dhëntit të zotit tuaj, po i mohoni? A ka shpërblim tjetër për të mirën, veç të mirës. Pra cilat dhëntit të zotit tuaj, po i mohoni? Nën këta dy kopshte do të ketë edhe dy kopshte të tjera. Pra qilat dhumbtit të Zotit tuaj po i mohoni, ato do të jenë të stolisura me gjelbërim. Pra, qilat dhumbtit të Zotit tuaj po i mohoni, aty do të jenë dy burime që gulfojnë. Pra qilat dhumbtit të Zotit tuaj po i mohoni, aty do të ketë fruta, palma, hurmash dhe shegë pra cilat dhunti të zotit tuaj po i mohoni. Në to do të ketë bukuroshe virtyte shtë mrekulueshme, pra cilat dhunti të zotit tuaj po i mohoni. Atje do të ketë hyri sy në përtenda, pra cilat dhunti të zotit tuaj po i mohoni. Ato hyri nuk i kanë prekur para tyre, as njerëz, as gjinde, pra cilat dhe dhunti të zotit tua po i mohoni. Ata do të rrinë bështetur në shtrojet e gjelbra e qilimat të bukur, pra cilat dhe dhunti të zotit tua po i mohoni. Qoftë lartësuar, emri i zotit tëndë, plot madheri dhe nderim.